Nano tregon përse u largua nga politika. Fatos Nano ka treguar arsye në largimin nga politika në vitin 2005. Ish-kryeministri tha se largimi i tij ishte parimor, pasi në situatën e partisë ishte sankcionuar që humsi jep dorëheqjen. Me thënë të drejtën, e fundit që më kujtuan në atë moment ishte mosha. Vendimi ishte parimor sepse dreqi e mori politikani, nëse nuk respekton disa parime që janë shtylle punës së tij, nuk ka të drejtë të bëjë asgjë tjetër. Parimor sepse shkrua me vullnet në statusin e partis, në imitim edhe të partive të tjera si motra, që kur umbet zjedhjet largohesh, nuk ishte ndonjë largim, dënim, apo pakthim. Unë kam dhëndorheqen, thash se do t'jem në mbështetje të bashkëpunëtorve të mi, ka thënë Nano.